shpëndodh në Rinas. Policia ka bërë zbulimin e frikshëm, persona të ndryshëm nga Emiratet Arabe futen në Shqipëri. Policia Tiranës ka finalizuar operacionin e koduar udhërrëfyesja për goditjen e veprimtarisë kriminale në fushën e dhënjes ndihmë për kalim të palishëm të kufirit. Specialistët për hetimin e trafiqeve të palishme në DVP të Tiranës në bashkëpunim me Komisariatin e Policisë Kufitare në Rinas, bazuar dhe në informacionet e siguruar në rrugë operative, arrestuan shtetasen AD, 36 vjeçare, banuese në Emiratet e Bashkuara Arabe, për veprën penale, ndihma për kalim të palishëm të kufive, e kryer në bashkëpunim. Nga hetimet e kryera ka rezultuar se kjo shtetase në bashkëpunim me personat e tjerë nga Emiratet e Bashkuara Arabe në nësiglën e një kompanie udhëtimesh, siguronin udhëtimin e shtetasve rezident në Emiratet e Bashkuara Arabe drejt vendit tonë, të cilët më pas ju siguronin ndihmë për të larguar në mënyrë të palishme nga vendi ynë drejt vendeve të BE-së. Në vijim të veprimeve nga specialistët e hertimit të trafiqeve të palishme në DVP Tiran, u proceduan penalisht dhe 13 shtetas banues në Bangladesh për veprën penale kalimi palishëm i kufirit. Mëtej vjon puna për identifikimin e personave të tjerë të përfshirë në këtë veprimtari kriminale. Materialet proceduriale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Tiran për veprime të mëtejshme. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube Jeto Shëndetshëm.